Stuhia tropikale liu drejtua brigjeve jugore të Louisianës në Shtetet e Bashkuara, duke sjellë shira të rrëmbyeshëm dhe era të forta, ndërsa riktheu në kujtes shkatrimin që la pas uragani Katrina. Qendra e uraganeve në SBA njoftoi se priten përmbytje nga rreshjet. Mijëra njerëz mbetën pa energji elektrike. Gjendja jashtëzakonshme është shpallur në Louisiana dhe emergjenca është deklaruar edhe në pjesët bregdetare të Mississippit. Stuhia li vjen më pak se një javë pas uraganit Irene, që shkaktoi mbi 40 viktima nga Karolina e Veriut në Maine dhe solli ndërprerje të energjisë për miliona të tjerë. Kryebashkiaku i New Orleans, Mitch Landro, prelajmëroi për përmbytje dhe 25 cm shi në qytet. Në brigjet e gjyrit të Meksikës priten sasi rreshjesh deri në 20 cm. Guvernatori i Louisianës, Bobby Jindal, deklaroi se ka pasur paralajmërime për motë keq dhe tornado në disa pjesë të shtetit. Ai këshilloi banorët të marrin masa. Stuhia li po ecën ngadalë, por po shihen rrugë të përmbytura, si dhe të tjera pasoja si ngritja e nivelit të ujit përmes Louisianës jugore. 12.000 vet nuk kanë energji elektrike. Stuhia detyroi prodhuesit e naftës dhe gazit të ndalin punën pas kërcënimeve për përmbytje në New Orleans, si dhe në disa pjesë të Louisianës, Mississippit dhe Alabamës. Gjysmën e prodhimit e ndërprejnë kompanitë si ExxonMobil, Shell dhe Chevron, që evakuan punëtorët dhe mbyllën platformat në gjirin e Meksikës. Edhe BP, prodhuesi më i madh i naftës në gjirin e Meksikës, ka evakuar personelin dhe ka ndalur prodhimin.